panel dhe i dobishëm. Së pari, më vjen keq që pati në një moment debatit panevojshëm apo në një keq kuptim. Ne kishim ftuar ministrin e shëndetësisë, kishim ftuar zonjën Rakacolli, po meqense ato kanë patur angazhime të tjera, ka qenë i pranishëm zonjës ministrin, ndoshta ai nuk e ka dëgjuar në fillim kur kemi thënë se mënyrën se si do të procedonim, nuk ka pas asnjë qëllim negativ për të lënë fund përfaqësuesin e qeverisë, ai mund ta merrte fjalën çdo moment dhe mund ta marrë prapë edhe tani. Ne jemi njohur me dokumentat që ju paraqitët edhe më parë edhe me ato më të fundit. Megjithatë, unë besoj se shumë çështje që u ngritën kërkojnë vëmendje, kërkojnë, sepse situata është dinamike dhe është dinamike jo vetëm për ne, por është dinamike për të gjithë. Dhe çdo reflektim ndihmon për të paraprirë situatave në të ardhme, për të patur sa më shumë në kontroll, po njëkohësisht edhe për të lehtësuar menaxhimin e situatës, për të lehtësuar edhe kostot e kurimit apo të shërbimit ndaj të gjithë qytetarëve, edhe çështjet tjera që këtu u ngritën për sigurinë e banorëve, sepse shumë e rëndësishme që ato të jenë sa më të sigurta, sidomos në këtë moment, apo problemet e unifikimit të çmimeve për testet apo për shërbime të ndryshme në mënyrë që të mos lihet hapësirë për të spekuluar privatët në këtë moment me shëndetin e qytetarëve. Këtu nuk besoj se u ngrit në një shqetësim apo në një kontestim për angazhimin e personelit të shëndetësor apo të mjekëve, të infermierëve, të cilët padyshim që punojnë në kushte të jashtëzakonshme, por mendoj që u dhanë ide interesante për të bërë realokime të ndryshme në varësi me dinamikën e situatave që duhen parashikuar. Dhe sigurisht angazhimi i mjekut familjes ka qenë mbetet shumë i rëndësishëm, po është shumë e rëndësishme edhe që të gjithë ta mjek të jenë të pajisur me pajisje të përkatëse, të cilat mund të japin atë ndihmën e dur të kualifikuar për të gjithë qytetarët që kanë për që shfaqin probleme. Kryqi, nuk mendoj se mund të zgjidhen të gjitha këto çështje me një shkëmbim pikpamjesh, për cilën unë do të doja t'ju falenderoja të gjithës, keni lënë punë tuaj, keni lënë angazhimet tuaja, brenda apo jashtë vendit. Ne gjitha këto shqetësime që i vlerësojmë realiste, pasi ne kemi parasysh edhe strategjitë e qeverisë edhe të ministrisë, edhe vetë rekomandimet e OBSH-s, ne përsëri do t'ja përcjellim qeverisë ato që ne gjykojmë që mund të përshtaten dhe mund të kjenë konsiderat, sepse në fund fare vendimet do t'i marri qeveria, dhe jam i bindur se edhe qeverisë si nevojitën sa më shumë ide novative, pasi dhe ajo është në presion të fort të situatës dhe gjithmonë vendimet e ekspertëve janë të vlefshme. Në që se zënës ministri dëshiron të thot diçka, mund të thot po. Mundoja, zoti president, ju falenderoj, sepse përmbyllja juaj ishte perfekte, përsa i përket asaj përputhje që është nevojshme në këtë moment, midis asaj që ka bën qeveria dhe ministria dhe me dëshirën dhe vullnetin e mirë për të bërë gjithë bashku për ballë kësaj pandemie. Dhe vlerësoj sinqerisht të, mbetëm prapë tek ideja ime që nga i pami metodologjike është rëndësishme që dëgjohet çfarë bëhet dhe kritikat jenë akoma më produktive. Të gjithë nderuar dhe ftuar që janë këtu në panel, dhe unë do të transmetoj, kam bashkë një gjithçka, do të transmetoj gjithçka tek grupi
i Komitetit të Ekspertëve tek Ministria, edhe të gjithë grupet e punës për gjitha gjërat që u thanë këtu, absolutisht. Dy gjërat fundit fare, duke ju falendëruar gjithëve edhe një herë, për sa i përket asaj që tha zoti Shehu, për riorganizimin e reanimacionit, është bërë që në muajin, në fillim të muajit mars, dhe është një ish student juaj brillant, profesor Krenar Lila, që është koordinuesi i saj, e dyta dhe fundit dhe mbyll, duke ju përshëndetur të gjithëve, insinuata për futje vaksina është të pa certifikuara nga Food and Drug Organization, nga MEA, nga Organizata Botërore e Nxitjes, duket e pa vend, e absurd dhe pa vend në këtë kontekst historik që jemi. Pra, nuk mund vinë vaksina të pa certifikuara në Republikën e Shqipërisë. Faleminderit shumë. Faleminderit zoti zonjë ministër. E falenderoj edhe një herë të gjithëve, besoj se të gjithë ndajmë mendimin që profesionalizmi në përballimin e kësaj sfide, bashkëpunimi, janë të domosdoshëm për të rritur besimin e publikut, sepse ky është vendimtar për një menaxhim sa më të mirë të kësaj situate dhe për të lehtësuar edhe punën e gjithë personelit shëndetësor dhe gjithë personelit që është në rrugën e parë. Ju falenderoj shumë edhe një herë të gjithëve. Edhe të kaloni sa më mirë. Faleminderit.